nuk mundem ta përshkruaj pasi jam shumë i emocionuar. E prisa këtë gol dhe besoj se erdhi momentin e dur për më shumë vetbesim dhe rezultati e bëri të veten, kështu që shpresojmë edhe në ndeshjet e ardhme të vazhdojmë me njëtim ritëm dhe pse jo edhe me më shumë gola. Ty të pëlqen në ndërprerje të dalish të kërkosh gol me kokë ndërsa shënove me këmbë. Të duket pak si pazakon? Po nuk është hera e parë, po për një mbrojtës është pak e ma specifike të shënosh me këmbë. Po fitoria të pëlqeu, skuadra si menaxhoi forcat përpara një ndeshje të rëndësishme që na pret në mesjavë? Natyrisht po, e morëm ndeshjen shumë seriozisht, i dinim cilësitetet e ekipit kundërshtar, por ne jemi profesionista, çdo ndeshje japim maksimumin dhe kemi besim në cilësitetet tona që e tregojmë në fushën e blerë. Pa edhe një pyetje, të pëlqeu mënyra e ndjeves se si publiku ju gëzua në mënyrë më të veçantë golit tënd? Po në ato momente besoj se isha njeriu më i lumtur në botë.